17 gusht për drejtën e informimit, kërkoj sërisht dhe i drejtoj 9 pytje. AKM-s dhe Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit, për kompaninë, licensimin, është e licensuar apo jo, a janë kryer inspektime me subjektet të cilat asgjësojnë kodet e mbjetjeve në Kurum, a ka paraqitur subjekti Kurum raportet e vet monitorimit, nëse po ju lutem vendosin një kopje të raporteve, në të dhënat që disponon AKM janë një sër ligjesh. Gjithashtu, në 16 gusht, i drejtohem sërisht me një kërkesë portit të Durrësit dhe i dërgoj 6 pyetje. A e ka paguar tarifën sepse ndaj u thashte fleta e dy çulet të faqja e dy çulet lexuat, sa mirë mësojmë se kush është grupi që duhet të merret. Ndërsa kur u nisën mbetjet dhe kur u nis gjithë kjo tallavia e madhe, ne mësonim me gishin tregusi, jo, nuk jam unë, jo, po s'jam asun, s'jam asun. Dhe s'po menim vesh kush kontrollon kë. Dhe i kërkoj institucionin që thash në 16 gusht, a ka paguar tarifën e përdorimit të portit tania e cila ka transportuar mbetje të rrezikshme drejt Tajlandës, a ka paguar kompania pagimin e ngarkesës mbetjeve të rrezikme, janë pyetje që është detyrim publik, pra nuk ka rëndësi, dërgon Anila Hoxha, i dërgon Top Channel, është detyrim për të informuar publikun si pas ligjit, mund t'a bëj jo vetëm një gazetar, mund t'a bëj çdo qytetar. Çfarë vjen? Çfarë dokumentash ka paraqitur në port kompania? Ka paraqitur kompania autorizim për mbetje të rrezikshme, si dhe miratim nga vendi pritës? Çfarë masash konkrete ka marr porti Durrësit për të parandaluar eksportin, import mbetjeve të rrezikshme? Porti nuk them përgjigje. Fare, zero. Përgjigja që më vjen dhe është vërtet për tu shumë interesante, e para përgjigje që më ka ardhur në kohë rekord, ka ardhur nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, që tregon hetimin me e përbashkët midis institucioneve ligjzbatuese shqiptare të angazhuara që në sinjalizimin e parë këtyre dyshimeve, që përmendet, sinjalizimi është përmendur si term, që kanë kryer veprime hetimore të përbashkëta, më thotë, me zyrën kundër në çfarë kohë? Në, dhe përgjigja më ka ardhur në kohë rekord, në datën 17 gusht, pasi kam kërkuar të drejtën për informim, Ministria e Turizmit ka bërë hetimin e brendshëm, sepse institucionet, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, Agjencia Kombëtare e Mjedisit dhe këto institucione që merren me Mjedisin kanë bërë të parat hetimin administrativ të brendshëm, kanë parë konkursin. Dhe thotë që po bëhet hetim. Po bëhet, dhe thotë, janë kryer veprime hetimore të përbashkëta me zyrën kundër mashtrimit të Bashkimit Evropian OLAF, si dhe kanë referuar rastin pranë organit me të prokurorisë, ndërsa dy institucionet e tjera që ju përmenda nuk dënjuan që të përgjigjeshin. Çfarë tregon kjo, do thoni ju? Atëherë, ju gjeja dhe pyetjen e përgjigja e doganave, që ju thashë dërgova. Për sa i përket çështjes, më përgjigjen në 28 gusht. Pra thash dërgova disa ditë pas, po janë brenda kohës, janë brenda kohës. Shmangja. Për sa i përket çështjes që parashtroni, prokuroria pranë gjykatës shkallë së parë ka regjistruar procedimin, më thotë dhe më informon. Në datën 16 gusht 2024, mbi bazën e materialeve të referuara nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave për veprën kontraband me mallra të ndaluara ose të kufizuara. Parashikuar nga nenia që kaq. Për këtë arsye, thotë, objekti kërkesës suaj në këtë fazë bie nën ligjin numër 119/2014 për drejtën e informimit dhe më tregon pse kufizohet dhe pse nuk mund t'japin. Unë ja tregova pyetjet e tyre, ishin pyetje që u drejtova këtij institucioni, ishin pyetje as pak të kuadrit dhe të sekretit hetimor. Ishin pyetje për cilat, sepse media është watchdog, pra kërkon llogarinë emër të publikut. Pra i thot institucionit, kush janë hapat që ke ndjekur ti, pavarësisht se çfarë ke bërë, çfarë ka shkelur kompania ose jo, kush janë hapat që ke ndjekur ti për ta monitoruar. Pra çështja është rrahur gjatë këtyre muajve, publiku është shumë i informuar dhe kemi diskutuar dhe ju keni trajtuar, keni patur emision të posaçëm, një debat mirëfillt me ekspertët. Çështja është tani, pse përmend transparencën? Sepse publiku duhet ta di që çështja më e diskutuar për momentin është ku do mbahen. Exact. Dhe nuk kanë gjetur. Eksakt. Jo vetëm kaq, po ka edhe një çështje tjetër. Dhe kjo, ku kanë shkuar deri tani? Ku kanë shkuar? Sepse po kjo jemi në 2024, kemi 102 kontener. Ky nuk është rast i parë, dhe s'mund të jetë. Logjika ta do që qindra kontener të tjerë duhet të kenë dalë dhe ku kanë shkuar? Do ta pyes tani Karamuçon për këtë dhe kthehemi sërish. E para thelbi është analiza. Ajo që nuk është thënë këto ditë është ka një presion shumë të madh nga ndërkombëtarët që analizat mos bëhen në Shqipëri, të bëhen në institucion certifikuar evropian. Po. Aty do të jenë transparente. Pra, analiza laboratorike. Patjetër. Analiza që Mosa do t'i marrë nga të 102 kontejnerët. Po. Por për t'i marrë Mosa nga secili, ëh? Po, nga secili. Për t'i marrë që janë të referuar edhe me numrat e serive. Po.
që ti marrësh këto, duhet e para të shkarkohet nga arkesa, të çohet në një vend të sigurt, aty të mbahet proces verbal për hapjen e secilës prej tyre sipas plumçeve, numrave të serive, gjithçka, dhe të merren mostrat për kac. Pse s'bën dot nënie? Nuk bën dot nënie, është e pamundur për shkak të arkesës, për shkak të mbivendosjes së njëri tjetrit, por që mos mirëndos. Ëh. Kërkon një fush futbolli. 102 kontejnerët, jo sepse mund edhe ti stivosësh në një vend, po perimetri që të mos synë personat të cilët mund të dëmtohen mundësia për të dëmtuar dhe për të marë nga arkesë toksike. Mm-hmm. E ruajtur pa tjetër, por e ruajtur sigurisht për një fakt dhe një rrezik, e ruajtur vetëm për momentin që e para mos bëhet në ndrim, se kjo është gjithë problemi, sepse ata që e kanë trafikuar në mënyrë të paligjshme, transportet të paligjshme, të fshehura me falsifikime dokumentash, si çdo provohet, e din se çfarë ka brenda. Patjetër që e din. Problemi është që prokurorisë lind detyrimi të bëjë një hetim historik, të shikojë sa ka qenë ngarkesa në vitet e kaluara të kësaj, të mbetjeve, dhe të shikojë certifikatat, manifestet, sa është eksportuar nga këto. Dhe nëse s'është eksportuar e gjithsasia, ku janë tjerat? Ku janë ngroposur? Nëse janë të proposu në teritorin shqiptar, kjo është një krim shumë i madh ekologjik. Ne jemi një vend turistik, sidomos Durrësi ku tani ato janë në radhë dhe duhet të kjetë parasysh edhe transparentës që thonë ndërkombëtarët, se janë të para që të sinjalizuan. Ne ishim në një errësirë totale, nuk ishim asnjë informacion për këtë. Tani që është zbuluar e gjithë kjo, tani do një hetim të gjithanshëm, shterus. Dim gjë pse u zbulua pikërisht tani? Sepse tani si duket morën informacion ata që në nivel ndërkombëtar i ruaj këto ngarkesë. Shikoni, ne kemi një problem të madh, që ka vite edhe kriminologjia e gjelbër që ne japim në universitet. Janë disa kontejner me lëndë shumë të rrezikshme radioaktive që janë të fundosura në detin mesdhe. Dhe për to nuk është folur shumë. Madje janë vrarë kapitena Anijesh për të mos folur në Itali për këtë. Dhe këto janë pjesë e trafikimit të mbetjeve të rrezikshme nga mafia ndërkombëtare, që do qoheshin në Afrikë, ju kushton të shumë për ta çuar, e fundosën në mesdhe. Dhe po të bëhen matje në mesdhe, del që një pjesë e mesdheut ka ende radioaktivitet. Vetëm nga kjo. Tani, që atëherë është ngritur vëmendja në të gjithë brigjet e mesdheut, në Adriatik dhe në Jon, në lidhje me çdo ngarkesë që del nga këto porte. Sepse quhen që janë porte me dyshime të mëdha për ngarkesa të rrezikshme.